sală, dar vine bază. Në atë moment kam marr në stacionin Shullac, edhe kam pyet personin që përgjigjet në an stacion për hecin që ka apo s'ka energji. Personin e Fred, s'nuk e di mbiemrin eksaktësisht, që ishte roje të në stacionin Shullac, më tha që energji ke tek unë, edhe energjia për sivët sivër. Por ju nuk po prodhoni për momentin. Kur e mora vesh se është bën një plasje tepër e fuqishme, kam marr makinën dhe jam në sivër. Edhe mjeftun që është blu territori. Tu quhet hidrocentrali Gallat, që është ka pajisjet që shërbejnë për mbrojtjen e hidrocentralit Vinjoll, edhe për hidrocentralin tjetër që pritet. Vlera dëmit nuk mund ta përcaktojmë për moment. Janë pajisje të reja, janë të kohës, tona të reja, të dyshuar ka, por me eksaktësi nuk dim gjako. Besojmë që shteti do të marri masat e veta dhe do të dalë i fajtori, që e ka bërë të danë kolesal për momentin, dhe që ja ka bërë një personi që i ka mbajtë me bukë të dyftë,
të dy këto dy fshatra, nga momenti që ka fillu krizë e shtetë, i ka majtë edhe bukë, të gjithë. Ne ashtim të taon kanë hamër, mos pak, dikush më shumë, dikush tjetër, po të gjithë kanë hamër bukë prej këti përsoj. Kemi shtru edhe rrugën e Galatës, sepse e ka po krejt falas, pa asiloj. Kjo që ka bojt të tali? Po, kjo që ka bojt të tali, ka shtru edhe rrugën e Galatës, nga skuraj, deri në Galatë me qakun. Edhe sot, sot i vend dinamitën për arsye se një njëri po punon për të mirën e shtetit dhe të popullit tur në zonën e Gallatës dhe të Vinjonit. Po gjithë në latikën e pra, ju mishte... Ha, një minutë. Ju përshëndes, kalon shimi.